Në të majtën time e kom Central Parkun, përboll e kena pazarin e kerreve. Sot kena me bu një hulumtim, me kqyr a ja vlen me ble senet e vjetra, tu konë të rejat këtu. Se kur mënu është me kursy shumë, gjithë kërsa tjetër ka. Qëtu është pazari kerreve, mund me pa llugën pe që të pujqe. E që këshërë. Është vallush është dhe të mërish këtu, aty kitën atë mirat, me parking, ka cilë është, pa edhe parkingun në të kësur është. 1, 2, 3. Pak meet and greet me popull, hajde. Pak meet and greet me popull, këtu jemi. Po fol ka pak si shasi që shku mas një muje. Po, i na dal pak. E për vetë san. Mo ku ka talent, kjo po thotimi të jera mushën sa. Po je se s'kena vakt. Po nuk kena kështu X fakturë sa ne. Për ditë sa pude. Kur kena na emision për talent, e thikë kom. Hajde. A sojnë shtu? Me të dhonë porë, ta më jap? Ha, për shtë, s'ti jap 10, vesh në kamera po tutën. Qëtu? 70. Sojnë shtu? 60. Aty janë 65 me muzikë. So shulja? 15 euro. 15 euro? Jo, tamam. Qëtu sojnë bas? 100 euro bo. Haj gore me mëna? Më si ti që është? Së më asaj gore me po me zhinë. Është kjo? 70. So? 70 euro, sa shkana me shku me këshyra atje sojnë. Qëtu i ki 52, qëtu i ki Vesh një 30. sekund. Edhe mali. Edhe maliri i ki qëtu. I ki 75 qëtu në gjyrë. Ka 75. Si ja vlen me hinë në shkëvin, pazare tjera të konë të reja me motë. Sa pi vjen rryma në shpella ide? 130, 140, pse? Se gjithë këto flok me lava me tere garant pundën. Gam, apo më kallzën? Qa vjen me 50 euro qëtu? Që ke patika qëtë, Okej. 45 euro. Okej, super. E çizmet me na kallzu pak. Që modelin qëtë e kimi 100 euro, është tepër i mirë. 100 euro. Po, 100 80 euro kanë pazar të tjera, llogarete? Hajde. I ki Tjera? 80 euro qëtu, të shkurtat. 80 euro 85, shkurta. Po. Ma lirë se badi hava. Okej, se vishit krasim deshtë me bu. Thanks shumë. Përshëndes. Hulumtimi u kry me sukses, vendosni ju vetë asha e vlen me ble. Të reja në Central Park, a vjetra në pazar të tjera. Follow Central Parkun e me masero fjolla. Me qitë harq.